Më pas, marim edhe djath. Ju mund të përdorni çdo lloj djathi të fort. E prejmë në rend dhe e hedhim në enën që i kemi vezët. Brokolin e hedhim në tigan dhe i përzijem të gjitha së bashku. Tani është koha që të shtojmë edhe vezët që i kemi në enë. Marim djathin që e kemi prirë dhe i hedhim mbi vezë. Më pas, tiganin e fusim në shporet dhe e rrisim temperaturën. Nuk ka ndonjë minutazh të caktuar se sa kohë duhet t'i lëmë që të pjekën, por vezët janë të përgatitura kur ato i shihni që janë mjaftueshëm të pjekura. Nëse ende nuk jeni të sigur që janë gati, mund edhe t'i prekni. Më pas, marim edhe një pjatë. Merreni edhe një end të shtrirë dhe rotullojeni. Në pamje, duket si një picë. Më pas, prejeni në formën e picës dhe shërbejeni në pijata. Tani, fritata është e gatshme për t'u servuar.